E prisha gjerimin. Ka diçka prej ushqimeve që nuk duhet të shtrohet në sofrën e iftarit për muslimanët? Po, ushqimet cilat Zoti i ka ndaluar në përgjithsi, ato janë të ndaluar atë shtrohen edhe në sofrën e iftarit edhe jashtë Ramazanit. Ato janë shumë pak. Ato janë shumë pak edhe me të vërtetë i bëjnë dëm shëndetit e njeriut, pa dashur të përmend një nga njësë të cilat janë ato, por janë shumë pak në krahasim me qindra ushqime tjera që Zoti ka lejuar që me të vërtet janë në dobi të njeriut. Po, ndërkohë, e kam një pyetje që ka arë po ashtu e shpesht, është nëse nuk zgjohemi në syfyra, na njehet agjërimi. Është fjala besiguri për këta që vetëm agjërojnë dhe nuk bëjnë namaz që që përmendet dhe me herë. Për të qenë agjërimi i pranuar tek Zoti, nuk është kusht të zgjohesh në syfyr. Apo? Nuk është kusht të zgjimi në syfyr, por zgjimi në syfyr ka bereqet. Ashtu ka thënë edhe profeti i Zotit, Muhamedi, bekimet e Zotit qofshin për të, me të vërtet zgjohuni në syfyr, sepse me të vërtet në syfyr ka bereqet. Prandaj ka bereqet në shumë aspekte, por ushqimi në syfyr i bie që edhe të jetë trupi më i fort, për shkak se ka kohë më pak deri në iftar në krahasim, po që se bjen shumë herët dhe e ngrën syfyrin në kohën, apo mbetesh vetëm me iftar, i bie që të agjërosh më shumë, apo trupi të mbetet pa ushqim, për një kohë shumë më gjatë, sisa që do të mbeste prej syfyrit deri në iftar. Po, nëse të del gjumi me vënesë në syfyr disa minuta, a të lejohet me pi ujë psa për një jetin me e bo? Profeti Zotit Muhamedi, bekimit e Zotit qofshim për të, ka thënë, shpejtaj një iftarin, shtyje një pak syfyrin. Pra, koha syfyrit nuk është fiks me kohën e imsakët që ne e shohim, është mirë 5-10 minuta të shtyje syfyrit. Pra, dhe në qofë se kemë betur vonë për syfyrit, e zgjuar me vones, nëse ka ecur pak, ka dalër jashtë kohës e imsakët, koha ka kaluar disa minuta, por jo shumë, deri në 10 minuta pas imsakut lejohet me shty apo me ngrën syfyr. Edhe është mirë, me që kemi hadithën e profetit Muhammed, shtyje një pak syfyrin, është mirë me shty pak. E kemi një pyetje tjetër që thot, a duhet të bëjmë një çdo syfyr, agjërimin apo fillim të Ramazanit për gjithë Ramazanin? Ata cilët kanë vendosur në fillim të Ramazanit të agjërojnë tër muajnë e Ramazanit, i mjaftën njëti në fillim të Ramazanit që vendosin me zemrën e tyre të agjërojnë tër muajnë e Ramazan për hirë të Zotit. Dhe i tili nuk ka nevoj më që ta përsërit apo ta përtri njëtin e ti gjdo syfyr. Pra i tili nuk ka nevoj, sepse i mjaftën njëti që ka bërë në fillim të Ramazanit për tër Ramazanin. Ndërsa ata cilët nuk kanë vendosur të agjërojnë tër Ramazanin, të tillët kurdo që dëshirojnë të agjerojnë ndo një dit të Ramazanit, duhet të bëjnë njëtin gjithë dit. Gjithë dit. Qëfar duhet të themi kur të bëjmë njëtin? Njëti përket qështjes e zemrës, pra nuk është diçka që duhet të shqiptoj me gju, por edhe në qofë se shqiptoj me gju nuk ka diçka të keqe, mjaftën që tjetë për hirë Zotit, amë vetëm për hirë të ti. Vetëm për hirë të Zotit. Edhe të synohet që problemi i ti. Po, po. Sepse edhe qëllim tjetër adhurimet ndajti nuk duhet të kenë, nuk duhet që qëronë mas një sy e fatësi, mirë po duhet më bizotroj qëllimi veç për hirë të kryusit këti universit, sepse e meritan të agjërojmë për hatërin e ti, e meritan të falim namazin për hatërin e ti, e meritan që t'jemi për mbajqëm për hatërin e ti, sepse shpërblimet janë të mëdha për të tillet. Duhet që një ndër lutjet që nuk kthehet, me gjithse Zoti është falës dhe ndëgjon lutjet tona çdoherë, por një ndër lutjet që nuk kthehet asesi është lutja para iftarit. Prandaj edhe duhet të ulemi pak minuta para iftarit gjithë në sofër. Po, ashtu është. Profeti i Zotit, Muhamedi, bekimet e Zotit qofshin për të, ka thënë lutja agjëruesit nuk kthehet mbrapa. Pra nuk ka perde mes lutjes apo penges në mes lutjes besimtarit që është agjërueshëm dhe Zotit. Prandaj këtë benefit ekstra gjatë Ramazanit, veçanti për agjëruesit, duhet të shfrytëzojnë të gjithë agjëruesit veçmas. Sepse, kur Zoti i Madhëruar thëtë se nuk do të kthejë lutjen mbrapa dhe nuk ka pengesë,
ajo është qashtu, dhe pa. Nuk ka dyshim në të. Prandaj, duhet ta shfrytëzojmë, sepse secilin kemi nevojë që ta përmirësojmë vetveten tonë, ta përmirësojmë familjet tona, të jemi më të mirë se sa që jemi deri më tani dhe ta mbushim pjesën e mbetur tjetës me vepra më shumë të mira se sa që kemi mbushur deri më tani. Por edhe vetveten tonë, duke lutur gjithmonë Zotin që të na i largojë veset e liga. Po që se kemi mendje madhësi, po që se kemi urrejtje, po që se kemi nervoz, po që se kemi hipokrizi, po që se kemi veset liga që na dëmtojnë edhe neve, por ndoshta edhe rrethin që na shoqëron. Prandaj duhet ta lutim Zotin për gjitha që të jemi prej dashurve të tyre dhe të na bëj prej atyre që janë të suksesshëm edhe në këtë botë, por edhe ditën kur të ndalim para tij. Po. Janë, më fal, Shëndret. Janë një pjesë e personave që megjithse lirohen nga agjërimet që i përmendën shtatë zonat të sëmurët, me sëmundje kronike, sëmundje të ndryshme fëmijët, prapse prap vullnetin e kanë dhe e agjërojnë. Por, ajo që ka përdu me pyetë është familjare të cilët rinë zdo dhe të i thonë, po ti je i lirun, po ti nuk je nevoj, po ti nuk mundesh, që je lodhë, komentimet të tila. Po, po. A në lejohet t'ja bëjmë agjërusit, me gjitha i ka vendosë, është i pjekur mjaftushëm për me vendosë vetë? A e shtymë na me po shëndetin fillimisht, apo e lëmë të vendosë vetë? Të tillët nuk duhet ta ngarkojnë vetëm me diçka që Zoti s'i ka ngarku. Po nëse vetëm kanë vendosur një shtatë zonë me agjëru. A duhet i themi ne mos agjëro si shtatë zonë se po dëmton? Zoti i ka liruar të tillët. Po. Nuk mund të jemi në më të mëshirshëm për vetveten tonë, apo t'ia duam vetvetes tonë të mirën më shumë se Zoti. Sa Zoti. Zoti i madhëruar ta ka lehtësuar, prandaj përmbaj atë lehtësimi. Mund t'ia agjërosh disa ditë. Po. Mirpo njëkohësisht nënat që apo bashkëshortet të cilat janë shtatë zënë, duhet kënë kujdes, sepse edhe vetë kanë nevoj që ta minbojnë njërë të vazhduesh me trupin e tyre me ushqim, por ka nevoj dhe fruti i tyre që të ushqejnë në vazhdimësi. Prandaj, mos të mendoj vetëm për vetën e ti, por të mendoj edhe për atë qëfar, për pasarsin e ti, pasarsin e saj, e kështu më radhë. Prandaj, të tillet, edhe në gruja shtatë zënë, por edhe nëna gjithën se pra kanë mundësi ta kompenzojnë agjërimin e Ramazanit pas Ramazanit. Po. Në mënyrë që t'japin përparësi dhe trupit shëndetit të tyre, por njëkohësisht edhe frutit apo fëmijët të saj. Po. Është një pyetje tjetër. Prej e vogël kam agjëruar.